Lullzim Basha është i bindur se në një vënd ku biznesi kërconohet me armë nga bandit që si pas janë të lidhur me Ministrin e Brëndshëm. Shansi për zhjithet të lira dhe të ndeshme është i pakot. Andaj, zhjithet të ardhshme parlamentare, thot a do të njohin monitorimin më të reptë në ndorkomtarë që prej zhjithetve të para pluralista. Janë bërë një, e nuk dalohet. Ku më baron krimi e ku filon Ministri Brëndshëm? Zhjithet të ardhshme do të jenë në bikqyën më të reptë në që prej vitit 1991 sepse bota e ka kuptuar se qfar oligarkës janë këta dhe se shpresën e fundit e kanë për të vjetë zjedjet. Lullë Zimbasha shvilloj takime me banor të disa fshatrave të zonës së mirditës, si fan, kthjell dhe rubik, ku njohë nga afer me shqecimet e tyre. I murë kretë pare të dritave e di Roma, një gabinë së në bleu bor, Një gabin elektrike imi me dy bombina. Imi të shku të blehe farna të pa kontrolume. Absolutisht mjell misin dalin boqa. Këta që i bërtasin shtet, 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 shtetin e pas kam për Emilianon, shtetin e pas kam për Koqo Kogdimën, shtetin e pas kam për bitë e tyre, që të marrin tendrat e shqiptarve, të marrin tendrat e oshe esë, të marrin hekuru dhe në shqiptarve, të veshin syze 60.000 euro, aqësa që është gjithë njima ekonomika në mujë për mirë ditën, kjo që ka shteti. Fermeret e zonës së këthelës, Zoti Basha i njohë me platformën e demokratve për bujsin, e cila parashikon një bugjet për 150 milion eurosh në vit për nevojet e këti sektori. 50 milion euro në vit do të shkojnë vetëm për infrastrukturën bujësore. Për vaditje, për kanalizim, për kulim, 100 milion euro në vit, vitin e parë do shkojnë drejt për drejt për subvencionim. Gjatë vizitës së ti në fan, kretari Partisë demokratike është ndalur edhe në qëndrën ditore të ngritur nga motrat misionare për të shëbyrë fëmijëve të zonës, si dhe në disa familje të persekutuara nga ishë regjimi komunistë të cilat i shprejën kreu demokrat shqecimin për largimin e padrejt nga puna.